Vllai i madh u tha vajzave të shtëpisë një provë ditën e sotme me të cilën do të merrni një avantazh në lojë nëse do ta përmbushnin me sukses. Ato nuk duhet u flisnin fare djemve për një kohë të pacaktuar dhe të pretendonin se nuk ekzistonin në shtëpi. Mirpo Luizi e kuptoi provën që u kishte dhënë dhe donte të prishte lojën për të treguar se ai bën çmos për të fituar. Luizi e bllokoi Kiarën mes lavamanëve dhe ka pritur derisa ajo t'i flas për ta nxjerr nga aty. Kiara e ka marrë fillimisht situatën me të qeshur, por kur Luizi nuk po hiqte dorë për një kohë të gjatë, ajo filloi të ndiejë keq, ajsa shpërtheu edhe në lot. Më pas kur loja u prish, ata patën një debat të ashpër me njëri tjetrin. E mërzitur nga Luizi, Kiara i tha të vi turp nga vetja sepse je egoist.